I përlotur dhe me ndjenjë të madhe faj, një imazh ndryshe i Kim Jong-un, diktatorit Koran, është shpërndarë në gjitha mediat ndërkombëtare. Për herë të parë, ai u kërkoi falje qytetarëve të tij për keq menaxhimin e situatës së shkaktuar nga COVID-19. Njerëzit tanë kanë besuar tek unë lartë sa qielli dhe thellë si deti, por unë nuk kam arritur ta bëj këtë gjithnjë në mënyrë të kënaqshme. Fjalimin e tij, Kim Jong-un e bëri gjatë paradës së madhe ushtarake të mbajtur me rastin e 75 vjetorit të Partisë së Punëtorëve. Edhe pse mua më është besuar përgjegjësia e rëndësishme për të udhëhequr këtë vend, duke mbështetur kauzën e të mëdhenjve Kim Il-sung dhe Kim Jong-il, falbesimit të gjithë njerëzve, përpjekjet dhe sinqeriteti im nuk kanë qenë të mjaftueshme për të çliruar njerëzit tan nga vështirësitë në jetën e tyre. Udhëheqësi i Koreas së Veriut, Kim Jong-un, theksoi se megjithatë, performanca e tij nuk ishte ajo e pritshmja. Në vend tani nuk ka asnjë rast të ri me COVID-19, ndryshe nga pjesa tjetër e botës. Në paradën e organizuar në kryeqytet, ai paraqiti një raketë të re balistike ndërkontinentale dhe pajisje të tjera ushtarake.